E keni parë të gjithë. Dje. Atë nënën atë nënën me fëmijën me spektër autik, të cilën korbat e kishin marrë me vete te parlamenti për ta kthyer në viktimën e policisë që ishte aty për të mbrojtur deputetët nga të verbërit e dhunshëm të Shqipërisë. Ne sapo e kemi dyfishuar mbështetjen për fëmijët autikë. E kemi rritur mbështetjen dhe për nënat e tyre. Por ky është fakti ynë, thjesht, ndërsa përjetimi i asaj nëne është krejt tjetër. Ajo mund të mos jetë fare e informuar ose edhe mund të jetë e informuar për dyfishimin e mbështetjes për djalin. Por ajo nuk e ka ndjerë kurrë empatinë tonë. Aty në atë fundin e atij hendekut, mes faktit tonë dhe përjetimit të vetmisë së saj dëshpëruese. Dhe pikërisht aty, në fund të hendekut, e futën sorrat dhe korbat dorën e solidaritetit të tyre hipokrit për ta marrë me vete te parlamenti dhe për ta abuzuar atë nënë bashkë me fëmijën autik me të njëjtin manual që përdorin edhe terroristët kur abuzojnë gratë dhe fëmijët, duke i përdorur si mburojë teksa sulmonin me maska policinë e shtetit. Dhe pastaj e vunë dhe përpara kamerës. E përdhunuan dhe e nxorën në mexhlis për t'i qarë hallin. Dhe i kthyen lotët e saj në breshër përmes algoritmit. Pastaj e lanë në fatin e saj dhe u nisën për ke mikrofoni në bulevard. Njësoj si ata skuthat e zinj që i kemi parë në përdorimin e këtij manuali, që çojnë të tjerët mish për top dhe pastaj kërkojnë solidaritet për të shkretët njerëz, duke mbajtur fjalime dhe duke kërkuar që Zoti të dënojë terroristët në pushtet në emër të viktimave të shtetit policor. Të dashur deputetë dhe ministra. Flamingoja mund të dalë kundër nesh në protestë dhe të jetë aleati ynë natyral i kësaj epoke.